Gjendja në vend është shumë serioze, është kritike, si në aspektin e sigurisë, po ashtu edhe në të gjitha arritjet që ky shteti ka pas tash e 20 vjet. Edhe pse qeveria dhe shumica mendon që s'ka pas arritje, mirë po rrugtimi i lirisë i shtetit të Kosovës karakterizohet me një shtet ndërtim dhe me shumë arritje. Ne duhet jemi të sinqert me qytetarët e Kosovës. Marrëveshja është përmbyll në ditën kur është dakordu dokumenti parimeve. E para. E dyta, aneksi i cili është dakordu në orë është pjesë integrale e një marrëveshje e cila i jep detyrime palëve këtë rast Republikës Kosovës dhe Serbisë. Po e nisi me një element që për ne është rëndësishëm. Me këtë marrëveshje, dialogu dhe diskutimi me BE do të vazhdoj me vite. Për ne, kjo duhet të përdoret si mundësi e forcimi i shtetit Kosovës, po njëjtën ku është një potencial për lëshime, për gabime dhe për dështime. Është te për rëndësishme që kryeministri mos ta humbë cakun, mos ta humbë qëllimin, mos të merret dhe mos ta shfrytëzon këtë proces si diskutim mes pozitës dhe opozitës, si luft e pushtetit ndaj opozitës, por si një mundësi që mos t'i ikun asnjë detaj dhe të marrë kujdesin e veçantë dhe të përkushtohet për arritjen e njohjes reciproke. Ne e dim që në këtë dokument nuk është njohja reciproke. Mirë po synimi përfundimtar i vendit tonë duhet jetë njohja reciproke. Kërkohet rradhë të parë, kërkohet një çësje, një sjellje prej burrshtetasi. E dyta, kërkohet pragmatizëm, energji dhe kapacitete. Derisa na po flasim këtu, dihet saksisht që ky proces, pra zgjedhjet në verit të Kosovës, mund të jenë një bombë kurdisur edhe për këtë marrëveshje. Pra, reflektimi serioz i kryeministrit, i presidentes dhe joni këtu në kuvend, këtë gjendje është jetike.